Sot bëhen 2 vite plot nga fatkesia natyrore 26 nëntorit të 2019-s, i konsideruar si tërmeti më i fuqishëm ndër dekada, ai shkaktoi dëme të mëdha materiale duke shkaktruar kështu pallate, shtëpi dhe shkolla. Por pasojat më të rënda ishin ndërprerjet e jetëve njerëzore në mes, fëmijë të moshuar, të rinj, u gjetur midis rënojave e gërmallave të pajet. Edhe pse kanë kaluar 2 vite, ka ende familje që u mungon streha e tyre. Të tillë janë edhe banorët e pallatit me numër 21 në lagjen 7, ose siç njihet ndryshe si çezma e ferrës, të cilët shprehen se edhe pse kanë protestuar disa herë, kanë marrë vetëm fjalë të bukura. Në një kohë që Ahmetaj atje në televizor thotë që deri shtator nuk do ketë më gjurmë tërmetit. Tashi në një kohë që s'ka filluar la pallati, veni boshësh atje. Pse na majnë me rena kot, kur do fillojnë? Kur do fillojnë? Le të fillojnë një herë. Le të fillojnë se për nuk marrin deri shtator ato, nuk marrin mendja, nuk kemi nevojë më për fjalë të mira. Atje në nga manza ne që janë bërë gjithë ato gjëra të bukura shumë mirë tikzojnë ato atje. Por ama po për ne çfarë do bëhet këtu? Me durstin s'është vënë dorë. Ose është vënë shumë pak, vetëm riparime. Ka 2 vjet që është prish pallati dhe shërollatë mi sa ndej ne bonus i herë marrim herë se marrim gjithmonë me përmbetje. E prishi bashkia në fakt. Na lajmëroi e prishi dhe rrafshoi për të bërë pallatin tjetër. Jo, sot jo nesë, u bëj viti gjithë 2 vjetë që as i loj gjoje, as i lafe, as i loj gjoje. Edhe presim të shumë bashkia që të filloj të pak, të punoj, të filloj punimet. Të ngelim shu, më shihin, dil, jash, me plaska, me gjona. Sot pikërisht është një ditë shumë e keqe dhe sikur jemi dhe këtu për të përkujtuar edhe ata persona që humbën jetën në atë tërmet të jashtëzakonshëm. Tashti, u bën po thotë se 2 vjet që edhe pallati është prishur dhe është bër. Kemi bër kaq herë protesta, si të thuash, për kërkesat tona, po ç'është e vërteta vetëm me fjalë bukra, po asnjë gjë. Dhe e fundit ishte ka asnjë muaj, më duket, diçka e tillë që e bën përpara bashkisë dhe kontaktuam me ata shokë dhe thani as do bëhet mbledhje bashkisë dhe do të jeni në rastin më të parë aty. Faktikisht u bë mbledhja, u bë një mbledhje fillimit, u bë dhe një mbledhje tash e fundit e këtij muajit në dorë që jemi dhe për fat keq pallati jon nuk ishte përsëri në listën e rindërtimit. Se kur nuk e dim. Kjo është e treta herë domethënë që dalim dhe përsëri s'kemi marrë asnjë përgjigje. Kemi dashur të kontaktojmë edhe me kryetarin, kryetaria pak më parë hiku që kteja. Të tjerët thonë në kur të vi radha, dhe presim që cila firmë do ta marri pallatin tuaj. Por i me qira, edhe qira për një 3 muaj se kishim marrë, por lexova atje në internet që ka ardhur fondi i qirave për njerëzit. Qyteti bregdetar u godit rënd nga tërmeti 26 nëntorit, gjurmët e të cilit i gjej mende në reflektimin e banorve që humbën shtëpit dhe sot e kësaj dite ende nuk kanë marrë zgjidhje.